Festivali i filmit Fer Film Fest është një moment kur në qytetin e Ferizajt vijnë krijues të filmit nga disa vende të botës. Në edicionin e 12 të festivalit, mbi 600 filma sa kanë aplikuar, janë përzgjedh 116 prej tyre. Rrëfime interesante të popujve të ndryshëm, artdashësit kanë pas mundësi të shohin përgjatë 5 netve, ku janë shfaqur filma të shkurtër nga vende të ndryshme të botës. Janë shfaqur faktikisht filmat në 4 kategori, janë eksperimental, janë trailer, filmat luajtur edhe animacionet. Gjitha janë me metrazhe të shkurtëra. Kemi pas filma interesante, vlen me cik një pjesë që shumë filma kemi pas aplikime dikun rreth 97 prej Iranit, edhe ata filma dhe me thënë që kanë apliku, disa që i kemi përzgjedh, kanë qenë kryesisht me tematika dhunës ndaj grave të drejtave të njeriut, po sidomos në pjesën e dhunës ndaj grave që e kanë paraqitat realitetin që kanë faktikisht në shtetin e tyre, që hasin padrejtësi si në jetën personale, ashtu edhe në pjesën institucionale. Po, si çdo vit tjetër edhe këtë vit ka pas prurje shumë filma të mrekullueshëm, sepse tashmë edicioni 12 është një festival shumë i njoftun edhe ndërkombëtarisht dhe ka një rrjet të madh të regjisorëve që kanë kaluar për vitin këtë edicion edhe është shpërndar lajme për këtë festival dhe sigurisht që ka prurje të filmave të ndryshëm të mrekullueshëm. Siç e thash, do të thotë nuk ka qenë lehtë për me bëu përzgjedhjen e filmit më të mirë të këtë kategorive, si që janë kategori të ndryshme fiction, dokumentar, animacion dhe eksperimental. Po që ka pas tema dhe ngjarje të ndryshme aktuale e kështu me radhë. Çfarë mendon se do ta shpërblej këtë edicion fituesin? Tema, realizimi, çka është për shëndruar në është të juri amë ti? Tashtin, juri kam që është edhe një kolegë tjetër nga Kroacia, i cili sot nuk e di për arsye personale s'ka pas mundësi me marrë pjesë. Për mendimin tim nga perspektiva ime në përgjithësi, edhe tema, ngjarja, po edhe pjesa artistike, teknike, kështu me radhë se na i shikojmë prej gjitha këndeve, po në përgjithësi tema kur është e mirë dhe prekse, kur t'jep emocion, ajo është e para ma ndaj vinë tjerat, kështu që të gjithë filmat kanë qenë të mirë me të vërtetë. Juria në përbërje prej Ganimete Sava nga Kosova dhe Robert Sironi nga Kroacia, kam përzgjedhur filmat fitues të festivalit, ku çmimi kryesor i nda filmit Marko nga Marko Shantić nga Kroacia, çmimi filmi më i mirë i animuar i takoi Lup i regjisorit Thomas Costa nga Suedia, filmi më i mirë dokumentar u shpall I Won't Remain Alone nga Yasser Talebi nga Irani, përderisa çmimi filmi më i mirë eksperimental i nda filmit The Unspeakable nga Vita Solis nga Meksika. I feel really happy and excited about being here in Kosovo. Cezar Luziard nga Meksika ka deklaruar se ndjehet shumë i gëzuar dhe i lumtur që filmin e tij ka shfaqur premierë ndërkombëtare në Kosovë dhe në fund të muajit do të shfaqet edhe në Meksikë. Kjo është hera e parë që vjen në Kosovë dhe thotë se është i nderuar që ka qenë pjesë e festivalit dhe ka pas mundësi të shoh filma të ndryshëm si dhe të vizitoj vende të bukura kulturore dhe historike. Aq më tepër që filmi i tij u vlerësua edhe me çmimin për filmin më të mirë eksperimental dhe në të ardhmen shpreson që të realizojë ndonjë bashkëpunim profesional ndërmjet vendit të tij, Meksikës dhe Kosovës. Në kuadër të festivalit është ndarë dhe çmimi i medieve që i takoi filmit Holy Care nga Italia, si dhe janë ndarë dy çmime të veçanta, njëri u nda filmit nga regjisori Xhelal Haliti nga Kosova dhe tjetri filmit Illusion nga Mustafa Sanjak nga Turqia. Aktoria e filmit Illusion, Betul Sarikurt nga Turqia, është shprehur se ndjehet shumë e lumtur që ka ardhur në Kosovë dhe për këtë gjë falenderon ekipin e festivalit të filmit në Ferizaj. Vizitat e tilla janë të rëndësishme sepse populli turk ka një lidhje të veçantë me popullin e Kosovës. Ajo tha se filmi me të cilin janë prezantuar në këtë festival ka fituar 16 çmime ndërkombëtare. Kjo është hera e parë për aktorën që vjen në Kosovë dhe shpreson që në të ardhmen të vijë sërish sepse ndjehet si në shtëpinë e saj. Përveç shfaqjes së filmave, janë mbajtur edhe punëtori dhe diskutime me artistët pjesëmarrës, ku të pranishmit kanë pas mundësi të njihen për së afërmi dhe të shkëmbejnë përvoja me njëri tjetrin.
Krahas aktiviteteve të ndryshme, festivali ka organizuar vizita dhe ngjarje të tjera që tregojnë diversitetin e lartë kulturor në Kosovë. Jemi mundu në festivalin me bëdhe një me këthy në atë pjesën edhe turistike, karakterin e turistik që me dalë me vizitu do vendet të ndryshme në qytetin e Prizrenit, në Prishtinë, në shpjellën e Gadimës. Jemi mundu paka shumë edhe me i njothme me kulturën, trashëgimin kulturore këtu teni. Kështu që mirë, po e shofë që gjdo vit na po kryojmë kontakte, do shta gjdo vit nuk janë të njëjtit mësafir, po që po kryojmë shoshni dhe po imbojmë shumica për tyre që këtë vit nuk kanë mujtë me ardhen, kemi pas ato kontakte që tregojnë asë jështë të shku festivalis, kemi mujtë me qenë prezent, kështu me ratë. Po mirë, audienca mirë e knaqshme, normalisht që gjithmonë kërkohet edhe më shumë të kjo pjesë, po që mirë. Festivali i filmit Fern Film në Feriza ju themelua në vitin 2013 nga një grup artistësh si një ide që përmes filmit si një metodë atraktive të promovohen kultura dhe vlerat universale botërore. Ndërsa çdo vit po dëshmon arritje duke krijuar fizionomi të qëndrueshme artistike të një festivali. Why does love? The absence of love, the end of love, the need for love result in so much violence. Jeta për një grua nuk ka qenë kur e lehtë. Her pas here, asaj është caktuar roli i të qenurit kurban. Të jesh grua nuk ka qenë kur një detyrë e lehtë, madje as tash kur gratë e shkolluara janë bërë mjeke, arkitekte, inxhiniere, police e shkencëtare. Ato vazhdojnë të përballen me çështje që variojnë nga fyerja, nënçmimi, dhuna, madje edhe tek vrasja. E libri, mos pa shfatin tim, rëfime të një mendë të autorës Shukrie Rama, fillon kështu me mbështetje morale. Qani, mundësisht qani. Mos lejoni që në mendje dhe në shpirtin tuaj të ndrydhen kujtimet e hidhura të ngjarjeve traumatike. Vajtoni, humbjet që përjetuat, bisedoni dhe me njerëz të tjerë të cilët përjetuan ngjarje të njëjta. Ju nuk jeni vetëm. Libri përmban rrëfimet një mente të grave, të cilat për vujat e tyre jetësore, pa të nguximin të shpalosin në këtë libër. Ideja për ta tituluar librin Mos pa shfatin tim, lindi krejt spontanisht nga një bashkëbiseduse personajë këti libri, ajo duke rëfyr vuajtën e saj, se si gjatë luftës para dite merë lojmen e hidhur për vrasin e burit, dhe duke vuajtur atë humbje, i vjen lojmi tjetër edhe më i tresht që i vritet edhe djali. Dhe duke i speguar, duke i treguar ato, me njëherë stepet, ndalon dhe thot, asë një grua në botë mos e pas të fatin temë. Fatkeqësisht edhe unë ndiva aty mjaft e pafuqishme, e përjetova edhe unë dhimbjen e saj. Kjo shprehje e saj asesi nuk më largoi nga mendja, dikur i thash vetes, ky qenë ka titulli librit. Prandaj libri ose titulli Mos pa shfatin tim nuk është vetëm titull, është dhëmbje, është emocion, është ndjenjë e pa mundësis për të ndryshuar fatin ose realitetin me cilën përballen njerëzit. Gruaja në shoqërit në tranzicion, zakonisht vjet para dilemave të egzistencës dhe çuditërisht rruga e saj merr kahje nga më të ndryshmet. E të tilla janë edhe 20 rrëfimet e një mendta të librit Mos paq fatin tim. Prandaj unë kam qenë mjaft e nderuar që këto gra, të cilat kanë pasur guximin të shpalosin përvojat e tyre jetësore, pranuan që të shprehen edhe në përfaqet e këtij libri. Nëse i kthehemi pak a shumë titujve të këtij libri, mund të hasim, titulli i parë është Mua mi vron krejt, ikni si ju vrasin edhe juve. Pra, një vajzë e cila 53 antar të familjes së ngushtë për edhe të zgjeruar masakrojnë para syve të saj. Kjo ishe mirë, po fatë mirësisht shpëton, ikë, dhe shkon të këtë tjerë të thotë mua mi vron krejt, ikni si ju vron edhe juve. Rëfimi dytë është, oj mam, kam e na mytë qeda, të thotë një fmi, Mitroviz, e dëgjon fëqinin serb, me njëherë pas bombardimeve, se
kishin vendosur ti vrasin gjithë shqiptarët dhe fëmi shkon të nëna e vetë i thotë, oj ma, kam e nami të qede. Mjaft gra, vuajnë, sakrifikojnë dhe atë zëri tyre nuk dëgjohet. Prandaj kam konsideruar se gjithçka, çdo vuajtje, çdo sakrifis, por jo dhe pse jo çdo arritje duhet të dokumentohet. Kjo ishte arsyeja që madje çka është e vërteta, duke diskutuar me këto gra, secila prej tyre kur e tregonte rrëfimin e saj, disi e kishte shëndruar atë rrëfim si një lloj monumente, para cilit përkulej për vuajtjen që e ka, do thotë e rikujton të çdo vujtje që e ka përjetuar dhe nëse ky libër nuk do të titullohej mos paç fatin tim, sigurisht se do të titullohej Monumenti i Dhimbjes. Ky libër përmban rrëfime në të cilat shpaloset përvoja jetësore e gruas, e asaj që mbijetoi masakrën, asaj që humbi më të dashurit në luftë, shpaloset fati i gruas që jeton në gjakmarje, e asaj që u martua në moshën 13 vjeqe, shpaloset përvoja e gruas që përjetoi shumë herë burgun në kazamat serve. I libri ngërthen në vete edhe përvoja të tjera të gruas, e keqtrajtuar emocionalisht, e kritikuar, e injoruar, por edhe e braktisur. Ndonë se ky është libri i pest i cili mban autorsinë e Shukrie Ramës, rrëfimet e këtij libri veqojnë nga çdo gjë që ka shkruar më parë. E për autorën e cila rrëfimet i ka përjetuar thellë emocionalisht, zhvillimi narrativës ishte një sfidë në vete. Ky libër më krijoi shumë emocion, shpeshherë përballesha me dhimbje, u ngarkohesha emocionalisht, pasi që çdo rrëfim fillimisht e dëgjoja tek grot dhe e bashkëndjeja atë dhëmbje. Mirë po kur vinte momenti që ato t'i shkruaj, e dija se përsëri do të ballafaqohem me të njëjtën dhimbje dhe shpesh herë ka pas raste kur e kam mbyllë kompjuterin dhe kam thënë mjaft. Libri im i parë është botuar në vitin 2007, është kryesisht kritik letrare e letërsisë për fëmijë. Libri i dytë është një libër po ashtu kushtuar gruas, e cila titullohet Askush nuk e di rrëfimin e tyre e ato heshtin. Pra një libër pak a shumë i natyrës kësaj. Libri tjetër i tretë është një rrëfim monografik për një personazh i cili nuk jeton më, mirë po ka pasur një krimtari të bujshme të drejtësisë pikrisht në kohrat kur ka qenë Kosova në nësundimin e Serbisë. Libri 4 është libër shkencor, i cili është Higher Education in Kosovo, do të thotë arsimi i lartë në Kosovë, sfidat dhe rekomandimet. Ky libër është i botuar në gjuhën angleze dhe shitet në mbar botën. Libri Mos paq fatin tim tani më është pjesë e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Autorja thotë se nuk ishte e gatshme t'i vendosë çmim dhimbjeve e rrëfimeve të një menda të grave. Andaj libri është i dhuruar. Mos paq fatin tim nuk është libër i rëndomt, për më tepër është një dhimbje. Dhimbja nuk ka çmim. Prandaj kam respektuar integritetin dhe emocionet e secilës grua dhe ato vuajtje nuk kanë vlerë monetare. Prandaj librin e dhuroj, këtë libër u dhuroj juve. Këta minuta dedikuar këtij libri për më tepër janë minuta që RTK-ja mirë një sfida dhe sakrificat e këtyre grave që veç patën guximin të shprehen lirshëm për vuajtjet dhe sakrificat e tyre. Përveç se krijuese letrare, Shukrie Rama është dhe studiuese. Përveç artit letrar, ajo vazhdimisht merret edhe me shkencë. Punon paralelisht në këto dy fusha dhe ja si ndihet ajo. Nëse mund të tërheqim një paralele midis shkencës edhe artit, flas për veten, mund të them se përderisa në shkencë ka rregulla, ka standarde, ka kritere, duhet të lexosh në mënyrë sistematike, duhet të përdorësh instrumente të ndryshme, analiza të dhënave për ta zbuluar një fenomen natyror, në art e bëj të kundërtën. Në art përpiqem të shpiki
mënyra të ndryshme për të zhzuar apo për të shkelur me elegancë gjitha këto gjetje të shkencore. Prandaj e mira e artit është që je lirë të veprosh çka duash edhe atë në shoqërimin e kafes. Autoria e librit, mos pash fatin tim, rëfime të një menta, është përpjekur të nxjerrë në pa në mënyrë thelbësore sakrificën e gruas. Megjithatë, sipas saj mbetet për t'u parë se deri kur gruaja do vazhdoj të sakrifikoj mirëqenjen e saj për mendësinë e një shoqërie. Vibracione linjash me forma skulpturale janë prezantuar në veprat artistike ku shpalosën formacione abstrakte për të punuara në mënyrë originale, punime këto që vinë të realizuara në ekspozitën personale të artistit Albulen Neziri, i cili përdor materiale prej gurit natural, granitit, mërmerit e të tjerë, ndërkaq një pjesë tyre janë edhe nga materiali prej druri. Fokusi kryesor i artistit në rrugtimin e tij eksplorues është materializimi i veprave në dy mediume të ndryshme, si në vizatim, ashtu edhe në skulptur, si një koncept i vetëm që e plotësoi njëra tjetrën. Trajton një temë në dy mediume të ndryshme, në vizatim, ku ato shpesh edhe ngjajnë në piktura, po në thelb janë vizatime, që në rast në shikim të parë dukon se skulptura të vizatuara dhe skulpturat janë vizatime të skulpturuara. Në një farë mënyre ka një lidhshmëri dyjat dhe nuk është rastësi që në ekspoziti kemi edhe skulpturën edhe vizatimin, por në fakt subjekti është i njëjti subjekt, por vetëm se i materializuar me mediume të ndryshme, dhe me thonë në skulpturë e preferon gurin, të gjitha punimet janë të realizuar në guri, ndërsa në vizatime e ka vijen dhe mediumin e akrilit që dominon në të gjitha. Kemi një imazhe ma shumë në shikim parë që duken abstrakte, po në thelb ka një realitet ndiku në thellësi të tyre, dhe kjo ma shumë është një punë imaginare e vetë artistit. Ide të realizuara përmes formës në skulptur, artisti i pasqyron edhe në vizatim me anë të vijës dhe ngjyrës dhe në këtë mënyrë krijohet një atmosferë, një imazhi abstrakt që në esencë bazohet në rrëfimin e tij real. Këto punime paraqesin një temë që është abstrakte, energjinë. Sipas teorive të ndryshme, gjithçka është energji që vibron në frekuencat, vibron frekuenca të ndryshme, pluskon frekuencat të ndryshme, edhe këto punime, ashtu si edhe tema që është abstrakte, edhe punimet janë abstrakte, të paraqitura përmes vizatimit dhe skulpturës, ashtu si që thatë dhe ju. Qëllimi im ka qenë me, kur të shikojmë të vepra, vrojtusi, artëdashësit, kur të shikojmë me pasat ndjesin e energjis, e vibrimit, kanë forma eksplozive, dhe më thëmë forma edhe harmonike njëjtë në ko, me volume ndryshme, me ngjyra ndryshme, si në vizatim ashtu në skulpturë, në ngjyrën e gurit, në ngjyrën naturale. Skulptori Albulen Neziri, përmes formës dhe ngjyrës, si kur kalon në një loj fëmirore, të zhytur thellë në një pamje imaginare, surreale dhe fantastike. Mund të vretë edhe një farë loje fëmirore të gjitha, që përfundon në një tablo abstrakte, por unë e kam sekër në shkrimin tim për Albulenin se ma përkujton thënjën e Picasso, thot kur isha fëmi punoja si kur Raffaello, 12 vjeçar kur ka qenë, tësa sot në moshën e thyër po përpiqet punoj si kur fëmi të me. Edhe kjo një farënyre ma përkujton këtë lojën e Albulenit me thënjën e Picasso, natyrisht se Picasso ka qenë një gjeni, por
Kjo nuk do të thotë se në atë mënyrë të punuarit të vazhdojnë edhe, se Picasso për të vështjela shka qenë edhe një simbol për të dhe një ndikim për të gjithë artistët e shekullit 20. Edhe kjo është, po unë mendoj se nuk është qasja e Albolenit të bazohet në Picasso, kjo ma shumë është qasje originale e ti, që më ka bëftasu për të mirë me këto punime të cilët i ka sjellë në ekspozitë dhe këto sigurisht po qëndrojnë si imazhi mjaft bukur edhe në këtë hapësirë të mrekullueshme. Krimtaria artistike e Albulen Nezirit përfshin skulpturën monumentale bashkohore dhe atë kombëtare, duke e transformuar në një stil të veçantë modern. Vitin e kaluar është prezantuar në Galerinë e Arteve në Pej me ekspozitën personale Emblema Etnografike. Ajo ka qenë një ekspozitë komplet ndryshe. Do më thonë, aty kem shprej veshjet kombëtare, gjubletën, si veshjen më të famshme shqiptare që është, dhe më të vjetër njëkohësisht, rreth 4000 vite llogaritet e vjetër, nëse nuk jam gabim. Po, ajo është një ndër ekspozitat, kjo është ekspozita e pesta ime personale, ndërsa kam pasur edhe ekspozita tjera që trajtojnë tema tjera. Edhe pse skulpturat janë të krijuara nga materiale të ngurta si guri apo mermeri, ato megjithatë duken të gjallëruara nga njëra anë përmes ngjyrave të forta me të cilat janë të punuara, si dhe nga ana tjetër për shkak të përdorimit të materialeve që janë gjitur mbi sipërfaqen e tyre. Këto skulptura, që thash edhe më herët, këto skulptura ndërlidhen me temën e vibrimit. Këto skulptura këtu janë nga gurët natyral, edhe mërmer prej Macedonisë, prej Lepit, po ashtu edhe granit, po jo në këtë ekspozitë sot. Këtë ekspozitë kam deshë një akushtu vetëm kësaj teme, si me skulptura ashtu edhe me vizatimin, ndërsa skulptura tjera, ekspozitat e kaluar, ose të arshme, me tema tjera, materiale ndryshme. Punojnë materiale ndryshme në gurë, në dru, në metal, materiale të kombinuara, mundona me eksploru, me gjithë mja përshtatë, dhe më thonë, ide sa ma shumë materialin me ndërlidh me idejnë. Albulen Neziri ka përfunduar Fakultetin e Arteve Figurative Drejtimi Skulptur në Universitetin e Prishtinës dhe përveç ekspozitave personale, a i ka marrë pjesë në ato kolektive duke filluar nga viti 2009 në ekspozitën e studentëve Ura me tri harqe të universiteteve nga rajoni për të vazhduar edhe me ekspozitat e tjera kolektive.